shesin gjithë kushërinjtë e vet ça ka afër, vetëm e vetëm që dalin vetë larg. Jo më lart se di kështu një spiun bëhet. Normal. Është një gjë që e bën pothuajse përditë. Normal. Ndoshta edhe çdo ditë, kështu ishte para. Po pra pothuajse, se kur thotë ndoshta është pothuajse. Shkon. S'merr vesh edhe sa me ta thonë edhe 5 muaj me nejt qëtu, veç që ka shko me thonë ty. Ja kom kry me ty vëlla. A, ky Gjesti. 10 herë ja dal jashtë, bab, ja. E ka. Bob, me i ke bo transport import, bob, vallaj, besa, bob. A, transport import, bre, Gjest. Sniqi. Bob, transport Qa ke import me ke të bo. bo, tha. Jo, më vëlla, s'ke nevojë me më gjykua, jeni të kuptu. Ka me të dhënë bishti. E, pa tash. A, mor Gjest, mor djalë tradhtar. E ti Danielën, pse ke bo me qarë? E ke bo me qarë, tha me pika loti. A, bre Gjest, ka me të vra zoti. E si mor djalë, more katil. E kështu me femna, bën, dën me u sill. E dën me u sill, pa pikë turpi. Si bre Gjest. E që sholën s'te ja futi E lëre donës tani ja këputi E ju kthy apet Ja futi Ju kthy prapa apet Eglit shkret E ka nxon tha me i pal.